dhura mjekësore, si dhe të ndjekin dhe të zbatojnë në çdo moment vetëm sugjerimet e institucioneve shtetërore. Nuk ka vend për panik, por në radhëpar nuk ka vend kurrësi për nëmbledhësimin më të vogël nga të gjithë institucionet dhe në mënyrë të veçantë nga çdo qytetar i këtij vendi. Në këtë situatë kërkohet përgjegjshmëri maksimale. Kërkohet bashkëpunim maksimal dhe menjëhershëm. Profesionalizëm, përkushtim dhe transparencë. Shëndeti i çdo qytetari dhe jeta e tij është prioriteti i të gjithëve sot. Për këtë arsye, mbështes edhe një herë fuqimisht të gjithë personelin shëndetësor, që është vendosur përpara një sfide madhore. Mjekët dhe infermierët tanë në mbarë vendin, të cilët do të duhet veç problemeve të tjera të mëdha të përballen edhe me këtë rrezik serioz dhe madhor. Apeloj domosdoshmërinë e angazhimit dhe bashkërendimit të të gjithë strukturave shtetërore, me forcat më të kualifikuara, njerëzore dhe shkencore, veçanërisht atyre me eksperiencë në fushën e epidemiologjisë, të higjienës, qofshin ata edhe jashtë shërbimit aktiv. U bë thirrje të gjitha institucioneve qendrore e vendore të marrin masat për sigurimin e jetës së çdo qytetari, për sigurimin në radhëpar të mjeteve mbrojtëse të domosdoshme, veçanërisht për mjekët dhe infermierët, për nisjen e trajnimeve të personelit që do të angazhohet për përballim në kësaj situate, për saktimin jo vetëm të karantinave dhe perimetrit të tyre të sigurisë dhe dezinfektimin në ambienteve publike, por edhe të pajisjeve dhe të gjithçka të domosdoshme që duhet për trajtimin e të prekurve. Si presidenti i Republikës, po e ndjek situatën hap pas hapi dhe së bashku me institucionet e tjera. Do të bëjmë çdo gjë për të aktivizuar gjitha mundësitë, kapacitetet dhe fuqitë tona për të qenë në këto momente pranë çdo qytetari dhe për të kalimin me pasoja sa më të lehta të kësaj situate, duke bërë çdo gjë për mos lejimin e përshkallëzimit të saj. Në vlerësim të këtyre qëllimeve, apeloj për planet të detajuara për pandemi me përgjegjësi të ndara për çdo strukturë dhe individ në nivel qendror dhe vendor. Plan monitorimi shumë rigoroz dhe detajuar për funksionimin real dhe përgjegjësi të plotë në terren të gjitha strukturave. Për financim të plotë për përmbushjen e nevojave dhe blerjen e të gjithë materialeve mjekësore mbrojtëse për personelin shëndetësor, por jo vetëm atë, edhe të forcave të sigurisë apo të gjithë personelit tjetër që do të angazhohet në këtë operacion, në mënyrë që të përballojmë me sukses këtë pandemi. Plan veprimi të qartë për strukturat shëndetësore dhe kapacitetet e tyre përballë rrezikut eventual të përshkallëzimit të kësaj pandemie. Plan të detajuar ekonomik për veprimet financiare mbështetëse që qeveria duhet të ndërmarrë më një herë për përballimin e pasojave të pandemisë në ekonomi. Sot familjat dhe e gjithë shoqëria shqiptare janë së bashku për të përballuar një emergjencë shëndetësore shumë serioze dhe vetëm shpalosja e një solidariteti mbarkombëtar do të jetë siguria dhe fuqia më e madhe përballë rrezikut të kësaj pandemie. Maturia dhe mësimet e nxjerra nga vendet të tjera, edhe më të zhvilluara, që janë prekur më shumë, si Italia fqinje, janë instrumentet më të sigurta për të përballuar me qetësi, vendosmëri dhe mënyrë të durë këtë situatë kaq të ngarkuar. Çdo qytetar duhet të jetë i ndërgjegjshëm se në vlefësimi më i vogël, jo vetëm rrezikon shëndetin e tij dhe jetën e tij, por edhe të fëmijëve të tij, të prindërve të tij, të gjyshëve të tij, të fëmijëve të tij, të miqve të tij. Prandaj, të gjithë në këto momente duhet të tregojmë përgjegjshmëri maksimale dhe bashkëpunim maksimal. Jam i bindur se vetëm në këtë mënyrë do t'ja dalim që kësaj situate të vështirë me cilën po ndeshemi të arrim të mos e lejojmë të përshkallëzohet dhe të rrezikojë shëndetin dhe jetën e qytetarëve tanë. Shpresoj dhe besoj në përgjegjshmërinë e të gjithëve të çdo përfaqësuesi të institucioneve tona të shëndetit
dhe të gjithë institucionet tjera të angazhuara në këtë plan, por edhe të çdo qytetari në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit. Kemi ndonjë shqetësim? Yoldiz Mitro, Televizioni Klan. Zoti Meta, a mendoni se ka vend për mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare? Nuk është koha për të zhvilluar mbledhje mbi mbledhje. Unë që datën 31 janar kam kërkuar publikisht të marrjen e masave ende pa u shfaqur rastet në Itali dhe më pas me njëherë kam kërkuar në mënyrë zyrtare ndaj gjithë institucioneve që të para përgatitën për këtë situatë dhe në vimësi edhe dje kam bërë një kërkesë edhe më të fortë për përshkallëzimin e masave pas zhvillimit dramatik në Itali në Fqinje. Qeveria sot ka marrë një seri masash në këtë drejtim. Ne jemi në komunikim vazhdueshëm me institucionet shtetërore dhe të qeverisë për të bërë çdo gjë jo vetëm për të hetuar këto dy raste, pasi shumë e rëndësishme të kuptojmë që në vlerësim i vogël një qytetari mund të bëjë mund të sjellë një rrezik të madh, pasi i gjithë rrjeti potencialisht i kontaktuar mund të kthehet secili prej tyre në një bartës dhe në një shpërndarës padashje të këtij virusi, gjë që mund nxjerr situatën jashtë kontrollit. Por unë besoj që veprimet po bëhen me përgjegjësi të plot dhe ne jemi në kontakt dhe komunikim të vazhdueshëm me të gjithë që nga dita e sotme edhe në presidencë kemi një task force që drejtohet nga Këshilltari për Sigurinë Kombëtare dhe do të ketë edhe një adresë për të gjithë personat të cilët kanë shqetësime, të cilët shohin në vlefësime në teren nga personat të caktuar apo që nuk marrin në trajtimin e dur apo ndaj cilëve nuk ushtohet vëmendja e dur. Kështu që besoj se me një përgjegjshmëri maksimale ne do të arrijmë të kemi situatën në kontroll. Sot kam folur edhe me dy ambasadore tonë edhe në Romë edhe në Greqi, dy vende sidomos Italia jashtëzakonisht e prekur nga ky virus dhe me potencial mjaft rrezikshëm edhe për të depërtuar në vendin tonë, por unë besoj se ne të gjithë do të bëjmë më të mirën. Dhe këtu ftohet çdo qytetar që të tregoj përgjegjshmërinë maksimale, për shëndetin e tij, të familjes tij edhe të gjithë shoqërisë tonë. Dhe në veçanti masat mbrojtëse për pajisjet e domosdoshme për personelin shëndetësor, për mjekët, për infermierët janë prioritet mbi prioritete, ashtu si kurse edhe për gjithë personelin tjetër të fushës sigurisë që do të angazhohet në gjithë proces. Janë disa gjëra që kërkojnë fonde, dhe fondet duhen gjetur pa tjetër, sepse në qëse do të neglizhohet në disa fonde në fillim, atëherë do të investohet shumë të tepër në të ardhmen dhe situata do dali mundali dhe jashtë kontrollit. Por ka dy gjëra të cilat nuk kërkojnë fonde, kërkojnë vetëm përgjegjshmëri, qytetari dhe patriotizëm. Dhe këto janë bashkëpunimi i secilit qytetar dhe kujdesi që çdo qytetar bën për shëndetin e tij, të familjes tij dhe për të gjithë. Dhe dyta është edhe vullnetarizmi. Mendoj që është edhe moment vullnetarizmi. Të gjithë ata intelektual, të gjithë ata profesor, të gjithë studentët të fakultetit mjekësisë mund të jenë me mjaft kontributë në këtë moment. Vullnetarët e kryqit të kuq, të cilët kanë njohuri dhe të cilët kanë eksperjenca, pa të gjithë gjitho potenciale që mund të vendosen në mënyrë të organizuar në ndihmë të gjithë ekipit që po merret me këtë çështje, sepse kuptohet mjekët dhe infermierët kanë dhe ngarkesën e përditshme, e cila nuk është e paktë. Zotë president, keni kërkuar nëpërmjet stafit tuaj informacion nga ana e qeverisë për masat që ka marrë qoftë për kurimin e këtyre rasteve të konfirmuara deri tani apo në rast një shpërthimi të mëtejshëm,
qoftë dhe për vendet e karantinimit, dhe a janë mjaftueshme këto masa? Ne jemi në çdo moment në kontakte që nga fillimi i shkurtit me përfaqësuesit e qeverisë për këto çështje edhe nga dita e sotme edhe në vazhdimsi do t'i ndjekim të gjitha shqetësimet që ngrihen, monitorojmë me vëmendje opinionin e çdo eksperti që shfaqet në publik, apelojmë që drejtuesit e shëndetësisë të tërheqin edhe mendimin e gjithë ekspertëve të cilët të mund bëjnë një oponencë apo të cilët nuk kanë informacionin e duhur për masat që ndërkohë janë marrë edhe po merren dhe besojmë që transparenca është e domosdoshme për ta qetësuar situatën, por edhe kësisht për të fokusuar tek qytetari mesazhin se si ai mund të mbrohet të më mirë në këto momente. Mirë atëre, ju falenderoj shumë edhe do të jemi në kontakte të vazhdueshme. Faleminderit.